Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se erdhni në emisionin ton Kontakt. Si zakonisht për çdo emision kemi një temë me cilën do të bisedojmë me mysafir në studio. Tema e cila do diskutohet sot është Posta dhe Telekomi i Kosovës. Që diskutojmë rreth kësaj teme dhe do diskutojmë rreth kësaj ndërmarrje shoqë apo shoqëri aksionare që është mjaft funksionale në Kosovë. Ne në studion ton kemi të ftuar drejtorin menaxhues të Postës dhe Telekomit të Kosovës, zotin Agron Mustafa. Zoti Mustafa, mirë se erdhni në studion e televizionit Tiranë. Merita mirë se gjithë. Zotë Mustafa, ju sot ishit në shtetin e Prizrenit për një vizitë, cilë ishte arsyeja vizitës suaj? Po, ishte sot vizita ime e parë zyrtare tek zyret tona në Prizren këtu. Është vazhdimësi e vizitave në qendrat regionale të cilat jam duke i bërë në këto kohët e fundit. Qëllimi primar është të shikoj se si është duke funksionuar tash, si janë duke funksionuar këto qendra regionale në këtë rast sot Prizreni me fillim në implementimit të ristrukturimit të fundit të cilin e kemi bërë, ku kemi sot një drejtor regional këtu, dhe me shiku se si po ecim punën përgjithësi, kushteve të punës të stafit, qasjen e tyre në raport me klient, me konsumator, dhe pritjet e tyre gjithashtu edhe të arriturat e gjithanishme të cilat i kanë. Mbi gjitha është një vizit që ka për karakter edhe inkurajueshëm, me të vetme në qëllim që të jem sa më afër punëtorve, sa më afër të gjitha tyre që kanë kontakten e parë me konsumator, dhe mbi gjitha të jem edhe vetë aji cili jem afër me klientë tonë cilë të kemi këtu në Prizren. Cërët ishtë një përshtypje të uja, si ishte gjendja, ajo që ka mund të shihet në brenda një dite? Mbi gjitha ishte një ambient i mirë i punës, ishte një ndërtesë e mbajtë në mirë, ishte një një atmosferë e këndshme në mesin e stafit aty. Unë pritën mirë, shihet një motivim tek punëtorët, në veçanti pas tyre zhvillimeve të fundit të cilat i kemi ndërmarë dhe jemi në vazhdimësi apo jemi në implementim e sipër. Po ashtu kene edhe disa informata, po mos të them raporte, inkurajuese për vet mua si drejtori i PTK-s. Mbi gjitha ishte kënaqësi të dëgjosh për numrin e klientëve të ri që ju kanë bashkuar valës në këto ditë fundit, dhe ishte mbi gjitha ajo më e bukur se në vetë ma thanë punëtor këto që të gjithë po kthehen në valë. Ti kthehemi pak në përgjithësi asaj që ju menaxhoni, pra Postës dhe Telekomit të Kosovës. Si është gjendja momentale këtu? Ka pasur një luatshmëri të themi kështu, në fillim ka qenë shumë e fuqishme, pastaj pati një rënje, tash prapë është pak më aktive. Si është gjendja? Po, gjendja nuk është ajo cila është perceptimi nga jashtë. Kur e them këtë, nisem edhe nga vetvetja. Para se mi u bashkan gjitë PTK-s, kam pasë përshtypjen që PTK-ja është jashtëzakonisht shumë e fuqishme, është një gjigant i madh financiar, dhe ka një cash, si i themi ne, apo ka rezerva të paras të gatshme në për logaritë bankare të mjaftushme dhe për vite. Mi po kërru bashkan gjitha dhe ishen ato dite parat mijat të mdrejtën ku mendimi fillestar ishte që të rria dhe në pak një kodë saktume, jo të rrinat kuptimin klasik të nejës, po të shikoj se qka ka brenda. Dhe dikun për 2 muj, 3 muj, unë gjithmon e potencaj edhe këtë 100 ditë që jo që jepët vetëm në politikë, rrëth një qeverie, mirë po 100 ditë duhet të ketë edhe gjithë të cili drejtor menaxhues apo një zyrtar kryesor ekzekutive, një kompanije, për qiku se qka ka mrena dhe pastaj tek të filloj dhe të reflektoj mbi fillim në implementimit të veprimeve të cilat janë në strategjinë tina. Mirë po, dhe të parës, se ka marë raportin financiar për vitin 2014, dhe ishte raporti, me sa kujtoj, raporti finansuar për muajin janar, kam pa që nuk ka kohë të humbet ato. Nuk ka kohë të pritet 2 muj, 3 muj, apo 100 ditë. Mi po është koha që sa ma shpejt të fillohet me veprime dhe me veprime shumë konkrete, me veprime shumë shpejta, me qëllim të ndalimit të situatës rëndësën e të cilin për të këja është në këto vitet e fundit, tentojmë të vim dheri tek një stabilizim dhe të fillojmë të ngritë me lartë. Me fjallë tjera, situatë nuk ka qenë situatë me e mira. Soj përket anës financiare, nga aspektit tjetër, po e thënë është për herë të parë sët, po të referu dhe përvojësimet me eshme në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, këtu në PTK, atmosfera e punës, për mu ka qenë habia me e madhe ato që ka masë. Pse po e thëmë këtë atmosferën e punës? Nuk e besë, spak une dhe risët, nuk kam hasë dikon
në një ambient, po thëmë kështu në thojzat të qëllë ditën, saj përket raporteve ndërnjërzore në mes të stafit apo në mes të niveleve të larta menageriale. Kor njëtë më herët në një institucion dikon që kam punu, nuk kam pa një atmosferë pune e cila është krye këput e bazuar në teori të ndryshme, negative, konspirative dhe shantazhuse në mes të individve aty mrena për mrena në korporatës. Për mu ishte befasi negative, jashtëzakonisht e lartë kjo. Për mu ishte shumë negative, për shembull, që një pjesë, krasoj një pjesë e madhe dhe strukturave më të larta të menaxhmentit nuk i kenin informatat të cilat për shembull një strukturë tjetër i kishte. Dhe automatikisht këto shtrohet pyetja se si mund të jetë një kompani e shëndosh financiarisht dhe të jetë e fuqishme dhe të synoj ta maj primatin dhe leadershipin në treg kur vetë strukturat e larta menaxhuese nuk bisedoj njani me tjetrin, nuk bashkëpunoj njani me tjetrin, mirë po një strukturë shumë e ngushtë njerëzve prej 2-3 personave të tentu me majtë të gjithë aktivitetin dhe të gjithë planin apo zhvillimin strategjik të kësaj korporatës. Mirë po, të gjithë ata që të kemë përvojnë e menaxhment të mahershëm, gjithë e dim, edhe gjithë e dim që po nuk pasë njerëz afër. Kur thëmë njerëz në kuptoj njerëz të ditur, njerëz të shkolluar dhe të përgatitur profesionalisht. Nuk mund të jesh as menaxher dhe as lider i fuqishëm. Kështu që gradualisht është dashur që të merremi shumë seriozisht në këtë drejtim, ta tensionojmë situatën, ta relaksojmë atmosferën e punës. Pozicioni i drejtorit menaxhues si pozicioni i drejtorit menaxhues gjithë që bëhet me dije që nuk është një pozicion ashtu që është i paarritshëm edhe për punëtorët e nivelit më të ulët ato në PTK, po është një pozicion sepse mos harrojmë bëj gjithë tani jemi njerëz, gjithë secili prej neve kemi edhe karakteristikat tona dhe vlerat morale dhe pse të mos jemi ne ata të cilë jemi të afërt me stafin tonë, me punëtorët tonë, sepse mos harrojmë. 2300 punëtorë ka PTK-ja sot. Këta 2300 punëtorë janë ata të cilët e krijojnë vlerën e re apo vlerën e shtuar të PTK-s të cilën ne i ofrojmë konsumatorëve dhe pa këta punëtorë të cilët ne kemi sot, PTK-ja si PTK nuk do të mund as të funksiononte, nuk do të mund as të ishte prezent në treg, e lere më të flasin që me tentu me majtë edhe primatin në këtë drejtim. Mbi gjitha, situata se situatë ka qenë edhe e tillë ku e kom përmend disa herë, ka pas duplifikim të pozitave të ndryshme. Përveç atmosferës jo të mirë në raportet ndërnjërzore, ka pas duplifikime dhe triplifikime të pozitave të ndryshme. Për një pozicion kanë qenë 2 e 3 persona. Që që ka qenë njërë zakonisht e fështirë që të vazhdojt me adrejtim. Dhe së rezultat i këtyre gjanave, dhe përkrajën e bordit, kemi bërë një reorganizim, një strukturë të reorganizative, ku kemi eliminuar këto pozitat e duplifikuara, triplifikuara, dhe sot kemi arri që për një pozicion të kemi një person përgjec, dhe nga 25-6 veta cilë ti raportojnë drejtorit menaxhues, të kemi dikon rrëth 70 veta cilë ti raportojnë drejtorit menaxhues. Me fjallë tjera, dhe kjo ishte qëllim parsori vizitës sot, që me shiku se si po funksionon struktura reorganizative në për regione. Që bo me njerëzit e tjerë, se zakonisht, dhe thato ju në fillim, momentin kur si e mbrenda për të kësë, në ndonë se është një gjigant dhe një pjesë e madhe njerëzve që punësohen aty, ndoshta dhe punësohen vetëm për të marrë një pagë, dhe më thënë nuk kërinë asë një farë loj pune. Hapi e pare juaj, apo hapat e part juaj për restrukturimin e Post Telekomit Kosovës, përveç kësaj që tha, dhe thënë nga 20-30 vetë të bëdë në 70 vetë, cilat ishin hapat e tjerë? Hapat e tjerë ishen dhe cilë kjo në vazhdimësi është që mirë. Pas e që fillon të sanojmë problem, po ne po e quaj ashtu kushtimisht, po ne po në thoi zë problemin e brendshëm të strukturës organizative, një udashë të fillojmë që të jemi shumë agresiv në raport me konsumatorët. Pse agresiv? Po e thomë agresiv sepse ne kemi sot problem të luftojmë perceptimin negativ i cili ka ekzistu me disa vite rrëdh valës. Perceptim negativ i cili datën që prej kohës kur valja kishte monopol. Për shkak se në kohën kur ki monopol, ti cakto çmimet, ti rregullon tregun. Me fjalë tjera, nuk ki dikon tjetër që ofron të njëjtin produkt dhe i cili mund të konkurrojë ty me çmime. Dhe sot ekziston ai mendimi ende të disa çështje që valja ka qenë shtrejt, valja është shtrejt dhe valja vazhdon që të jetë shtrejt. Mi po në anën tjetër,
On tani stafi jem aty, e dim që Vala nuk është e shtrejta. Vala është operatori më i lirë në treg. Vala është operatori më kualitativ dhe me cilësinë më të lartën në treg. Mirë po, ne jemi duke luftuar këtë mentalitet të menduarit apo këtë perceptim të opinionit publik që unë thome kanë me të drejtë, i cili gjeneron prej të kalumës. Mirë po, duhet të ndryshoj dhe duhet ta kenë të gjithë me dije që ne jemi ata të cilët jemi më të lirë në treg. Dhe në këtë frym, në këtë drejtim, ne kemi marrë disa hapa ku kemi lansuar disa produkte që kemi tentuar. Për shembull, ne e dimë që në pjesë e njerëzve tek ne në vendin tonë ka dy telefona. Njërin e përdor për me thirr tek një operator, po ne brenda operatorit të njëjtë, edhe valën me thirr tek valë. Edhe ne kemi thënë, hajde se po eliminojna këtë telefon, po tentojmë ja eliminu konsumatorëve telefonin e dytë që ne kanë. Dhe kemi dalë me një ofertë, ishte para 2-3 muajsh një vala klasik, ku kena bërë të mundshëm që të flitet me secilin operator për 4.5. U mirëprit ajo ofertë. Në anën tjetër, po i drejtojmë edhe po e atakojmë një pjesë të madhe të popullatës tonë, konkretisht po e atakojmë rinin. Kur po thonë po e atakojmë, po mënej në sensin shumë pozitiv që t'ja ofrojmë një produkt rinis, të pas parasysh, kushtet e tyre jo të mira financiare sot, dhe produkti cili ju dedikohet rinis, mbi gjitha do të ketë mundësi të pakufizuara të punë bisedave telefonike brenda për brenda komuniteti, me fjalë tjera ta krijojnë një komunitet të trive, i cili do të është komunitet i valës, komuniteti i joni, dhe njëri me tjetrin do të kenë mundësi të flasin pa limit. Sa dojnë, do t'ju ofrojmë këtu pas parasysh që teknologjia informatike dhe kjo shpejtësia e informatave është e zakonisht e rëndësishme sot, t'ju ofrojmë një sasi të mjaftueshme të gigabajtëve për internet, ku kemi shku dhe ju kemi ofruar 2 gigabajt internet dhe 500 SMS-a në kuadrë të 2.99 euro si ofertë për 3, që ka thonë drejten, kur flasim sot këtu në studio me juve, kemi dikon rrëth 20.000 aktivizime, apo rrëth 20.000 të ri sot, të cilë brenda një periullë, një muje gjysa, apo afer 2 muajshet që ju kanë bashkangjit komunitetit të valës dhe feedback-u apo informatat mrapat të cilat ne i kemi nga këtë tri, janë njerëz zakonisht shumë pozitive dhe janë shumë të kënaqur me ofertën të cilën ata e kanë përçafu dhe dita ditës janë të përçafu sa më shumë që po mundën. Dhe prej produkteve të fundit të cilat ne që ju kemi drejtuar konsumatorve me qëllim të shtimit të agresivitetit dhe luftimit të ati perceptimit negativ që ekziston për neve, është oferta të cilën e kemi bërë për Bregdetin Shqiptar, që ne kemi quajtur Vera 1, Vera 2, ku kemi 8.99 dhe 4.44 euro, me një pako prej 60 minuta biset falas, apo e përfshime në paketën prej 8.99, kemi 4 GB internet të përfshirë ato, dhe mduket 500 SMS, apo 1000 SMS-a që janë të përfshirë në paket, dhe në anën tjetër, këtë ofertë Vera 2 kemi me 30 minuta brenda rjetit, 2 GB dhe 500 SMS. Me fjallë tjera, kemi arritë që çmimin e 1 minuti bised në mes të vendit tonë dhe Shqipërisë, ta kemi vetëm 10 cent, që deri sa ne nuk kemi dalë me këtë ofertë, çmimi ka qenë 80 cent. Për shembull, ne flasim për ofertën të cilën ne kemi dhënë 8.99 me 60 minuta të përfshirë ato, vetëm bisedë kanë qenë apo kishte me kushtu 48 euro, pa i ashtu dhe këtë pjesë në internet, dhe cili interneti, për shembull, me vendet, apo kur je në roaming, apo kur je jashtë vendit, dyn me kushtu dikon deri në shpeshër 10 euro, apo 11 euro për një megabajt. Kështu që është jashtëzakonisht ofertë e lirë në raport me ato që ishte më herët. Zëtë Mustafa, kërë jemi tek çmimet, keni të drejtën absolute që ju të manipuloni me çmimet, ngritni të zbritni, apo është do një autoritet regulativ që ndikon ato, se mund të bëjnë ndales që zguxoni të bëni një rritje apo një zbritje të çmimeve? Jo, po ne, ne jemi biznes, kur thamë biznes, mbi gjitha ne bëjmë biznes aty, është jemi shoqëri aksionare, dhe shoqëritë aksionare dihet qëllimin prej qëllimeve kryesore dhe parsore kanë rritjen apo shtimin e vlerës së vetë korporatës, dhe po ne për me ardhurit tek shtimi i kësaj vlere në korporat duhet të ndërmerren aktivitete të ndryshme, me fjalë tjera duhet të jemi prezant në treg, të kemi shitje të mjaftueshme në treg, dhe mbi gjitha si biznes i cili jemi sot e kemi pavarësinë plot në përcaktimin e çmimeve të bisedave telefonike, SMS-ve apo përdorimit të internetit, kështu që po ne e kemi autoritetin apo pa
pavarësinë e plot rreth çmimit, rreth përcaktimit të çmimeve të cilat i kemi ose për produktet tona apo edhe me çështën e interkoneksionit me operatorë të tjerë këtu në vend. Zotë Mustafa, kove të fundit kene qenë mjaft aktiv me disa marveshje me institucionet ndryshme, korporatat ndryshme. Cila është arsye këtyre marveshjeve dhe ku është, të themi, profitimi i postës dhe telekomunikacionit? Vala në këto 2-3 vitet e fundit, konsideraj që me patë të drejt e ka hup një margjin të tregut. Ku flasë në margjin, 1% të tregut, mendoj dikon rrëth 10 apo 12% të tregut është hupër, është humbur gjatë vitit 2012, 13 dhe 14. Dhe kjo ka ndodhë për shkak në një anë mund të marrë me men që, jo të marrë me men, po është evident të punej procesi privatizimit i cili ishte dhe si pëtë kë ka qenë mjaft e shtrënguar dhe e ndaluar në aspektin e investimeve apo të marrës e apave që ndikojnë drejt për drejt në ngritin e volumit të investimeve në teknologji me qëllim të shtimit të kapaciteteve teknologjike në veçantin e fushën e tregës për drejtësa konkurenca në atë ko lëvizim e trego eci u fut në treg dhe eci tutje dhe së rezultati kësojnë nuk kemi mujtë vajla si vajnë nuk ka mund edhe të jetë në trend me këto zhvillimet ndërkomtare në lëvizit të teknologjisë informative dhe nga ana tjetër si shduket ka qenë një mos aktivizim, mos proaktivitet i vetë stafit të valës në drejtimin e atraktimit të konsumatorve, po jo vetëm në atraktimin e konsumatorve, po edhe në mos mujtjen e majtjes e konsumatorve aktual të cilët i kam pas për shkak të problemeve të ndryshme që unë prapë mendoj që kanë qenë me basë fillestare tek procesi në vazhdim i privatizimit i cili dështoj dhe së rezultati i këtyre elementeve që nuk janë të vetmet valja si valjë hupin i pjesë tregut edhe tash ne jemi duke tentuar që këtë pjesën e tregut i cili ashtumë në këto 2-3 vite ta këthejmë duke mos anashkaluar strukturën apo tregun aktual të cilin ne kemi sepse ne jemi sot lider në treg jemi dikon me ofër 55% të pjesëmarës në treg mi po valja ka qenë 65-70% në 2-3 vitet e kaluara që që qëllimi jonë është që me të gjitha këto marveshje që po i bëjmë publike të kryojmë opinionin publik që me gjithat ne jemi matë mirët prap ne jemi matë lirët prap dhe oferta tona cilat ne po ja ofrojmë këtu në institucioneve qofshin publike, qofshin dhe biznise private, ku për shembo, vetëm së dhe kisha një biznes privat në zyre, pronarë një bizneset privat, dhe u dakordua me të që prej fillimit të këti punet të muajt vazhdim, prej korrikut, a i do kalon tërsisht, apo do këtheje tërsisht të këvale, dhe ku në vete përmban rrëth 150 numra telefonet, cila sot janë me konkurencën, për shembo, do të këthejen të këne, që që me fjallë tjera, i gjithë kë këthim, institucioneve tekne, po bëhet me të vetme qëllim se të institucionin po lypin shërbime më të mira, shërbime më kualitative, mbi gjitha po lypin shërbime e 4G-s, cilin shërbime kemi vetëm ne në vend sa i përket në përqindjen e madhe të mbulushmërisë së vendit tonë, ku flasëm për 75% të mbulushmërisë së viseve të banuara me popullat. Dhe që me fjallë tjera, të gjitha këto institucioni është shumë të mirë se ardhura për neve, gjdo dit apo gjdo dytën dit kemi nga një institucion qoftë publik, qoftë privat, që është duke u këthyër të këne dhe ne jemi në prak të nënshkrimit të disa marveshjeve me institucioni jashtëzakonisht shumë të fuqishme, kur flasë shumë të fuqishme, po neve të fuqishme në kuptën sa parapagus apo sa përdorus të telefonit i kanë dhe në këtë ras mendoj për institucionet të cilat i kanë për nëmbi 1.000, 2.000 apo 3.000 shfrytëzues të telefonisë mobile, si për shembol para 2 jave, 3 jave kishëm forësat e sigurisë Kosovës, që për neve ishte një emocion i veçantë për shkak se e para edhe për e marë, për e këthejmë mrapa një klient që në mërën dikon afer 3.000 numra dhe mbi gjitha kemi të bëjmë me ushtrinë në esrë më të vendit tonë, mbi gjitha prea soj ditë në edhe punimi më të fuqishë dhe më të sigurët si valë. Po cile ka qenë oferta që ju ofruat tyre që ata të këthejen të kju, pa di shka në ndryshim nga këto tjerat, nga klientet e tjera, po më është oferta njëtë dhe për klientet tjera? Ja, shë që, se cili klienti ka karakteristikat dhe specifikat e veta,
cilat mbi gjitha janë marrëveshje biznesore të cilat bëhen me këto institucione dhe nuk janë shumë edhe për Publik. publikun, mirë, sepse ka detalje të ndryshme të cilat tonë drejtën, detalet gjitha edhe nësën mëj mund të mos t'i di, po i di ato në përgjësi apo të përgjësuara, mirë, po mbi gjitha përparësia konkurruese në treg të cilën ne sa dhe kemi dhe cilën të gjitha institucionet, qofshin publike, qofshin private, që janë duke kërkuar edhe që ta kenë me veti, është 4G-ja si shërbim të cilën të tjerë nuk e kanë, po jemi vetëm ne e bala cilën e kemi dhe e kemi jashtëzakonisht kualitativ sot. Zoti Mustafa, do të bëjmë një ndërprerje të emisionit në blok marketing dhe të vazhdojmë edhe pak bisedën me ju. Shkojmë me marketing. Dëshironi që dasma juaj të gjirohet në mënyrë profesionale dhe në cilësinë Full HD? Kontakto 045 551 992. Shikues të nderuar, pas këtij bloku marketingu do vazhdojmë bisedën me mysafirin tonë në studio, zotin Agron Mustafa, pra drejtor menaxhuesi i Postës dhe Telekomit të Kosovës. Zoti Mustafa, e dim që Vala është më aktive, ka oferta më të shumta, por si është puna me Postën dhe zakonisht me telefonin fikse? Tash ndoshta edhe interesimi për telefonin fikse ka humbur ose ka rënë krejt. Kemi institucione që shumë që kanë që i shfrytëzojnë shërbimet tona të telefonisë fikse. Si të hyra e përbojnë një komponent të rëndësishme, se për këtë hyrave financiare që gjenerojmë ne si PTK. Mi po kur flasim të shërbimet fikse, do të në kuptojmë që kemi përveç telefonisë fikse, kemi edhe internetin, dhe gjithashtu kemi edhe IPTV-in, apo këtë punë e televizorin tonë, kablor të cilin e ofrojmë. Tu e kemi një problem se për këtë IPTV-s, për shkak se kontentin si kontent, apo përmbajtjen e kanaleve televizive, ne kemi më të ndryshëm pak se konkurenca. Me fjalë tjera, e kemi këtë paketën e tringut, për dërisa konkurenca e ka digitalin, edhe në bazë të hulumtimeve dhe të opinioneve publike që ne disponojme me këto informata, kërkesa gjithmonë është me e madhë në rritje për paketën e digitalin, se sa për këto paketa tjera. Po këtu kemi një problem ku konkurenca për shembull ka marrë ekskluzivitetin e digitalbit dhe e ka bllokuar si përmbajtje vetëm për veten në gjithë territorin e Kosovës. Dhe këtu ne sot ndihemi të hendikepuar për shkak se një veprim të tillë ne konsiderojmë të paligjshëm dhe një veprim të tillë ne konsiderojmë të paqëndrueshëm. Mirpo, për shkak të mungesës së kompletimit të bordit të konkurencës në vendin tonë, dhe për shkak të mos funksionimit të këtij bordi, ne nuk po kemi edhe sot ku të drejtohemi me të vetmën kërkesë, duke arsyetuar se askush nuk ka të drejtë sot të ketë monopol në një produkt të caktuar i cili është për konsum të gjan. Kështu që me fjalë tjera, në këtë fushë jemi të ndekipuar dhe se IPTV nuk kemi arritur që të zhvillojmë aq sa duhet në aspektin e mbulueshmërisë së tregut. Dhe sot në mbulueshmërinë apo klientë të cilët abonuesit të kemi ne me IPTV është numëri pak natshëm për neve, por derisa në telefonin fikse ne jemi lider. Ato jemi të pak kontestueshëm jemi. Po ne jemi lider me vitet tona dhe vazhdojmë ta mbajmë primatin dhe leadershipin, sikur se me telefoni mobile, gjithashtu edhe me telefoni fikse. Mirë, po nga interneti fikse dhe nga IPTV-a nuk qëndrojnë mirë, por derisa të tjerë qëndrojnë më mirë se na. Po si rezultat apo si mungesë asaj që desha tash më herët, ne jemi sot të pafuqishëm të ndërmarrim diçka në këtë drejtim. Mi po duhet të besoj që shumë shpejt edhe ky bord do të kompletohet dhe atëherë do të fillojmë procedurat ligjore për tentimin e eliminimit të këtij monopoli, për shkak se në bazë informatave të cilat kam flitë dikon me miliona euro, në qoftë se vetëm se shkelet marrveshja si marrveshja e cila ekziston në mes të këtyre dy palëve. Zotë Mustafa, ju e kemi pasë primatin të quajmë kështu në shtrirën e rjetit, pra sidomos kompanit konkurente për IPTV në shtjala nuk kanë shtrirë të plot në teritorin e Kosovës, sidomos në për zonat rurale janë më të mangët. Po, si është mundësia që ju në këtë aspektit e kaloni ato?
Po më vetëm dje ishte një konferencë organizuar nga Banka Botënore, ku ata kanë shpreh interesimin që të jenë bashkëpjesëmarrës në financimin e shtrirjes së rrjeteve të internetit apo të rrjeteve me kablo optike në këto vistet rurale, ku është një iniciativë zakonisht e mirë dhe e qelluar dhe ne me siguri që do të jemi pjesë e këtij projekti të përgjithshëm. Mirëpo megjithatë, pavarësisht se si PTK qëndrojmë shumë mirë me shtrirjen e rrjetit, mbi gjitha jemi më të mirë sa i përket shtrirjen e rrjetit që ndron në qytetet e ndryshme të vendit tonë apo në regjionet kryesore. Mirë po, shpesh neve na mungon ajo çësia finale prej rrjetit që ndron deri tek konsumatori final, përderisa për shembull të tjerë, këto për shkak të lëvizshmërisë më të shpejtë, si rezultat i mos të qenurit kompani publike dhe mos nënshtrimit të disa ligjeve të cilat ne ju nënshtrohemi, si për shembull në këtë rast ne kemi shumë problematik ligjin e prokurimit të mes, sepse një projekt po që se fillon ti me apo dëshiron se është i domosdoshëm por me fillu me zbatu, ty do duhet shumë kohë e gjatë përderisa konkurenca apo të tjerët, qofshin edhe operator lokal apo regjional edhe kombëtar, fillojnë me shtrimin shumë më shpejt edhe shumë më shpejt e kryjnë. Për shembull, ne kemi raste kur kemi fillu punën në një qendër të caktuar, qoftë rurale, qoftë urbane, për shtrirjen e rrjetit të punë optik, kablet optik, kemi qenë të partë që kemi identifiku vene dhe kemi fillu të partë me marrën e masave për me fillu me shtrirë rrjetin, derisa ne kemi fillu edhe kemi kry, kemi dalë të katërtit apo të pesë, për shkak se të tjertë e kanë më të letë lëvizshmërinë. Dhe kjo për neve është mjaft problematike, duke mos anashkaluar edhe faktin që për shembull komponenta fikse tek ne apo shtrirja e rrjetit me vitet më parë edhe me vitet të tana është shkuar me shtrirje të rrjetit me disa kablo të bakrit, të cilat sot po dohet gradualisht të fillohen edhe ato kablo të mendohet se si me o zavendësu me rrjetin e kablit optik, i cili projekt nuk po është shumë i lehtë dhe po është projekt i cili po merr kohë, po zgjatën kohë dhe normalisht që po ka edhe kosto e vetë. Me mbi gjitha, jemi në fazën e disa ideve kreative, po disa ideve më ndryshe, se si të zhvillojmë këtë rrjetin fundor, edhe unë shumë shpejt besoj që do dalmi me disa propozime jashtëzakonisht atraktive të partneriteteve të ndryshme, të cilat do të jenë të dobishme edhe për ne, edhe për ata të tjerë me cilë do bashkëpunojmë. Po me shërbimin postar, e shërbimi postal si post e Kosovës duhet kemë parasysh që posta si post është e ndarë sot, është kompani në veti, është entitet i pavarur juridik dhe apo është ndërmarrje e veçantë publike ku ka strukturën e vetë menaxhuese, qoftë bordin e drejtorëve, qoftë me drejtorin ekzekutiv dhe menaxherat e tjerë. Kështu që ne me shërbimet postare që pe 2012 në që të zgaboj, për të kërë nuk metet, vetëm se që emri ka met posta dhe telekomunikacioni i Kosovës. Po është entiteti veçantë. Zotë Mustafa, e dim se edhe Vala edhe konkurenti tjetër IPKO nuk kanë kod telefonik, po Vala si Valë, me kodin telefonik të Monakos, sa humbje ka dhe si kur nesër të kishte Kosova, Republika Kosovës një kod telefonik, qëfar fitimi do të kishte? Sa humbje kemi është pak e vështirë të matët, po jënë shumë atë konsiderush me parash cilat ne i paguajmë principatës së Monakos për shkak të shfrytëzimit të kodit shtetror 377, po dhash zoti që kodi i cili është premtuar me vitet tona të bëhet realitet sa më shpejt dhe pavarësisht që miliona euro do të mund të kurseheshin, po që se ne do e kemi kodin të onë në të armën dhe paratë cilat që ja pagujnë principatës e Monakos normalisht do të mbeteshin këto, që do shkonin në formën e dividendës të kakcionari apo edhe në formën e investimeve kapitale cilat të mund me qenë atraktive. Së Mustafa, unë të falenderoj që gjithë të kohë se e disë se sot keni pasë dhe punë tjera, erdhët për vizit punë këtu në qytetin e Prizrenit, por falemderit që pranua të vini edhe për një vizit në studion tonë. Falemderit. Falemderit edhe juve, punajt televizionit TV Opinionit, për mu është knasësi që të kam rastin edhe të bashkëbisedoj me qytetarët e Prizrenit këtë rast, jo vetëm me qytetarët e Prizrenit, po me qytetarët e gjitha regioneve në përmjet televizioneve regionale, sepse qëllimi jenë personal dhe i stafi tim tash është që t'jemi sa më afer konsumatorve, sa më afer klientve dhe në pamundësi të takimit me gjitha këto televizionet regionale jenë idealet që tentojmë të fillojmë komunikimin në nivellet sa më atull të moshme, sepse
Mos harrojmë në fakt që mos t'jes pe e thonë. Vala si valë sëd, ka 2300 punëtor. 2300 punëtor, të cilt, mesatarisht në basë të disa informatave që kemi, ka ndikon rrëth herë 5 apo 6 antarë familjarë. I kemi edhe punëtor të posës që ju referuat jo ma herët, janë ndikon rrëth 1000, jemi 3300 punëtor në një farmyre që jenë të varën direkt pe performansës së valësët. Në të tarë flasëm ndikon për rrëth 20.000 njerës të vendit tonë, që janë të varën se si bën biznis valë. Me fjallë tjera, valja duhet jetë e fuqishme, sepse valja është e jemja, valja është e jotja, valja është e këti venit, valja është e Kosovës, valjen duhet të fuqizojmë, sepse fuqizimi i valjes në kupton fuqizimin e gjithë këtyre punëtorve, në kupton fuqizimin e familjarëve të këtyre punëtorve, në kupton fuqizimin e venit tonë ekonomikisht, sepse valja në treg e jep një infuzion jashtëzakonisht të fuqishëm, i cili shkon direkt në ngritjen e fuqisë blerëse të popullit tonë dhe kushdo që merret me ekonomi e kupton se çka i bie multiplikatori ekonomik, ku ato paratë të cilat futen direkt në treg nga vala përmes pagave multiplikohen disa herë, kështu që me fjalë tjera vala si valë e ka një rol të pazavendësueshëm dhe ka një rol jashtëzakonisht shumë të fuqishëm në zhvillimin ekonomik të këtij vendi. Kështu që të gjithë duhet ta përkrahmi valën mbi gjitha për shkak se jemi më të lirtë, jemi më cilësor dhe më kualitativ. Dhe sot jemi të vetmit që ofrojmë shërbime në mbulueshmëri të tillë si 75% në vend dhe askush tjetër nuk i ofron, mbi gjitha ne jemi të partë me 4G. Faleminderit shumë. Mustafa, faleminderit tani. Faleminderit.